Ambasadori a shqeteve të bashkuara, Juri Kim, nuk ndalet së mbështetur i vijimin e reformës në drejtësi. Nga busteci, ku ndodhej për një aktivitet kulturor, Kim u bërë një tjetër thiri aktorve të drejtsi, që si të vazhdojnë me punën e bërë drejtani, e cila si pas saj ka esur nga dalë. Unë mendoj që reforma në drejtësi po të qojtë për para nga dalë, më nga dalë se qëfar do të donin, por është pa dyshim një shtys për para. Njërë duhet të vazhdojnë të jenë të pak në duhet të jenë më te për kërkues me qeveritarët e tyre. Njerëzit që ata kanë zjedhur dhe duhet të vazhdojnë për para. Tani është koha që të vazhdojnë për para. Mos u dorëzoni. Disa njerëz tonë që reforma në drejtësi është asgjë. Duhet të dorëzoemi. Por jo, po ju gënjenë. Mos ishni dorë don't fall for it. Përsa i të akon të qua e turve e peshtë të mëdhin të drejtsis, ambasadori Akim zgjodhi të bënd të një batut. Unë jam diplomate, unë nuk jam një prokurore, nuk jam një peshkatare, nuk jam gjyshtare, unë jam thjesht një diplomate. Deklaratat e diplomatës Amerikane vind vetëm disa dit pas 5 vjetorit të reformës në drejtsi, edhe në këtë përvjetor të rëndësishëm, dërkomtarët kërkuan më shumë rezultate.